Jemi rikthyer sërish në ABC-n e mëngjesit, 8:11 minuta është ora 22 nëntor 2021, ndërkohë do ndalemi tek një histori sa e trisht, aq edhe frymëzuese apo jo, për shkak të protagonistëve të saj. Të njëjtën parantez do të bëja edhe unë në fakt, sepse është e trisht për vetë faktin se dy djemë të dy vlezrit nga Rogozhina, Flori dhe Gëzimi, janë detyruar që të punojnë në një mosh relativisht të vogël, mund them, adoleshencë, 19 vjeç dhe 15 vjeç, nuk është se nuk ka të tjerë moshatarë të tyre që mund punojnë në këtë mosh, por gjithsesi asnjëherë nuk është e lehtë që të shohësh fëmijë që nuk jetojnë një adoleshencë dhe i duhet që të punojnë për të mbijetuar dhe për më tepër të mbajnë edhe prindrit me nevojat shëndetësore që ata kanë, sepse dy prindrit e Gëzimit nuk janë në gjendje të mirë shëndetësore, ja ti ka një problem me shpinën kurrizore dhe për këtë nuk është i aftë të bëj punë, ndërsa nëna ka probleme me dëgjimin, kështu që Gëzimi edhe pse me gjithë këto dëshirat e një adoleshenti për të vazhduar shkollën, për të bërë një profesion, dhe pse disa degë që ai ka hedhur i kanë dalë, nuk ka mundur t'i ndjek për shkak se duhet të jetë në Rogozhin për të kujdesur për prindrit, për të çuar në spital edhe për të siguruar edhe ushqimin e përditshëm. Momentalisht Gëzimi punon në ullinj, në punë sezonale. Dhe më e bukur e kësaj historie në fakt, edhe pse Gëzimi ka nevojë imediate për një stres, sepse shtëpia është në gjendje të mjerueshme, edhe pse ka nevoja imediate edhe për para, ka punuar punë të ndryshme, por asnjëherë nuk ka zgjedhur rrugën e shkurtër, edhe pse i është ofruar të bëj punë pista. Pra të merret me drogë ose gjëra të tilla, nuk ka pranuar, sepse ka menduar që për të kjo do të ishte një rrugë e shkurtër dhe askush nuk do të kishte pastaj se kush do të kujdesej për prindrit. Unë dua që fillimisht ne ta ndjekim historinë, ne kemi qenë tek shtëpia e Gëzimit për të parë nga afër situatën dhe rikthehemi në studio. Gjumë, e them vlaj, unë për takoj të një që është darkë, për nesë nuk i dije se që do të prejmë ta, për i shpisë time, se ta hanë o gjysëm shemë. Mund të që në rëronoja të vdesë vlajte, që do një jetë për spada mami, babi, vlaj mirë, që do një jetë në time. Quhet Gëzim, por në jetë, buza i ka qeshur pak, ose as pak. Gëzimi 19 vjeçar dhe i vllai, Floriani, 15 vjeç, janë të dënuar nga fati dhe rrethanat, me pamundësin për të jetuar një adoleshencë dhe rini normale. Në familjen Karuli, fëmijët dhe prindërit, duket se kanë ndërruar rolet. Fëmijët punojnë që të mbijetojnë prindrit. Krye familjari, baba i djemve, zoti kujtim, ka probleme shëndetësore me shtyllën kurrizore, e për këtë arsye nuk është i aftë për asnjë punë. Ndërsa e ëma, Raimonda, ka probleme me dëgjimin, e mbi të gjitha, duhet të kujdeset për bashkëshortin e sëmur. Unë kam një barë që moshatarët e mi asnjëherë nuk do të atë kishin. Unë jam i vetmi i shtyllë kësaj shtëpie, me dy prindër të sëmur, jam i vetmi njëri që po maj frymën e shtëpisë time gjallë, se po mos jem unë mamin e smur, babin e smur, vllai shumë i vogël për të qenë, edhe po mos ta dija kështu më mirë jap fund jetës time se sa me këtë moshe jam. Vetëm po mendoj vetëm për këto dy, mamin dhe babin, se vllain e kam të vogël. Gëzimi ka brektisur studimet dhe ka tentuar të bëj punë të ndryshme edhe jashtë vendit. Momentalisht, po punon në vjeljen e ullinjve, por kjo punë e tremb, pasi është sezonale dhe jo e përhershme. Pse edhe unë, pse mos e vazhdoj edhe unë shkollën si gjithë moshatarët e mi? Holla, ma të masatarë që kisha, holla, thash, shapo ndel një degë e mirë. Ndollën disa degë,
po pa mundësia financiare, jo, ajo edhe prindit, unë nuk i ki dot për arsye se prindit i kam smur. Vllai nuk merr dot se vllai është në shkollë vet, nuk ka mundësi. Unë nëndër kam pas shumë, pse mos i kja dhon si shoku im ose si shoqja ime për gatimet, që se unë i kam qef gatimet, kam qef bën, edhe për disa gjëra, po mund t'i them, po ato normal që nuk realizohen asnjëherë, se thjesht janë vetëm ëndra, jo realitet. Kisha qef të boja, pse mos bëhem edhe una polic si shoku im, pse duhet punoj una në këtë moshë që jam për të majtë familjen time. Pse duhet unë të jem në ai gjithmonë që jam qënë qashtë mjezit, që shkojmë punë, marrë edhe tërtore edhe vllajin tim që është nën moshë. Do të shkoj unë punoj për ushime. Kem një punë stabul që jo vetëm me sezon, për shembull se tani është sezoni ullini që po punoj. Po pasaj më mrapa, maroj ullini, unë pa punë do shkoj. S'kam ku të shkoj. Unë do të doja që mos isha, unë do të doja që edhe unë t'isha si gjithë shokët e mi, që nuk kam pesha, dalin, pin kafe, ose marrin telefon shokët e mi, ku i hajde dalim, unë i themi jo e se dhe i gjenesën punë. Pse mos dalë edhe unë me ato t'pi kafe, ose bëj mua bete tjera, po unë mua bete im është vetëm familje ime, mua bete im është vetëm mami, babi, vlaj, me këtë shpi që kanë. S'kam mua bete tjera, me asë një, edhe sa dalë nga puna, vinë shpit, flej gjumë, pse dhe qam të nesë me prap herët. Kur ishte 18 vjeç, Gëzimi u detyrua të merrte rrugën e emigrimit në shtetin italian, për të siguruar të ardhurat e familjes, por fatkesisht, aventura e tij përfundoi për shkak të mungesës së dokumentave. Tash i shkujta dy shokëve të mi, i thash në për Firenze, po ata janë në rrugë të pista. E në kur më thanë, hajde tha se ka punë këtu, shkova në Firenze nga Milano, shkova në Firenze me trena, zbriti herë. Edhe ku shkova në Firenze, kam nejtë 2 ditë në Prestola duke flejt atje, vetëm mos i hyja asaj pune. Unë kisha nevoj, është një rrugë shumë e shkurtër, po shumë e vështirësinjëse. Unë në qofë se unë mund të kapja në burgë, ku dhe leja mamin, babin, vlajin, ku dhe leja me këte shpi që janë. Unë këtu, si që ta thash, jam kolona e kësaj shpije, po s'punova unë këto. Që të bëjmë? Pa pun, pa gjo, s'kam që të bëjmë. Edhe sot, deri këtu ku jam, shqyqyrë Zotit edhe i falenderoj halën, gjagje që i kam, se unë i kam jashtë. Edhe me aq sa mundësi kanë pas, na kanë dimuar. Nona, gjyshi. Për kërë ktheva këtu në Shqipëri, në gjendje të hapje sërtare në shpisë time, pa makarona, pa rrisë. Ta shpritë se kam hartu, shkoba bleva 100 sambilek ushime, në rralë parë që të haja bukë. Me herë ta muqë e unë barkun plëtë, se gjithmonë me gjysë në barku haja bukë. Për indi që shi shikon vetë janë smurë, që të boja, vlaj i shkon të shkollë, edhe kjo i shkret, zotan të presh për shkollë, se do në dhe lekë kjo me presh atjetë, pak të një i pjak ti 1 lek, 2 lek, sa ishë mund si kemi. Deri sa punova atje, pak të në bleva një frigorifer të përdorëm, që ku me majtë ushimet të se mishën e tjerë, pak të në bleva një lavatriqe, se mami një 2 lante robat me dorë, pak të në bleva një televizor që të shofë se që ndodhet, maj sa mund të i kisha, bleva një komedin që maj gota pirun lukë se i kisha në përtokë, se me bufet vjetrë. Gëzimi është detyruar që edhe vllajin e vogël ta hish përkohësisht nga shkolla për ta ndihmuar në vjeljen e ullive, në mënyrë që të përballojnë jetesën. Florin, 15 vjeçar, stigma e të shenurit i varfër, e përndjek edhe në ambientet e shkollës. Isha në klasë të 7, më thonë gjithë që ti s'ke rroba, s'ke kështu, se shkoja me rroba, me këto rroba shkoja. Shkoja me rroba të grisme, më thonë talin gjithë klasës. E i thonë mos më talin, se si jam për të talë të gjojnë. S'kisha që të boje, se s'kisha as leka, si gjoj që të bleja roba. E keni shkuar ndoj herë me pushime në plajë, ose nuk e di? Jo, me pushime vetë një herë tek që kemi shku, që ka më vlaj një makinën e që me fugonin, ka shku që në ratë quje në plajë. Vetëm një dite kemi shku. Nuk kemi shku ditë jetër. Shtëpia ku Gëzimi me familjen jeton është në gjendje të mirueshme, ku edhe disa nga dyert janë zvendosur me perde. Edhe çatia është për faqe të zezë. Konti këtu është kryesore ti shife, se ç'a bija ashtu ndihme, po ti je kur bish i ç'a bija ashtu hymen nga këto lloj tavanesh janë gjysma të shembura. Tani çfarë dëshire ke? Për veten, për vllajën. Po që të bëjmë një shtëpi, të kemi shtëpinë tonë.
që ti më rhat. Të kemë dhun nes pas nesër të kemë një shtëpi që ta di ta kemë emrin e babit tim që kjo shtëpi e ime ti them tjetër të kam dhun një shtëpi si ti. Mos them që jam mes katalogëve. Kam një shtëpi. Kjo është jeta, pamundësia. Financiare asje. Ta ullë gjithmonë. Menje. Histori shumë e trisht. Po, jo, më vjen mirë vetëm për diçka që Gëzimi ka zgjedhur dinjitetin. Ka zgjedhur që të punoj punë të denja edhe pse është në aq shumë vështirësi. Sepse ai mendon dhe për të ardhmen, mendon që tani puna me Ullin do të përfundojë, mbaroi sezoni dhe pastaj nuk ka asnjë punë. Kështu që un po e them nga ana ime, nuk e di, Gëzimit i duhet një punë afër në Rogozhin, që të jetë i aftë edhe të ndihmoj familjen. Kështu që nuk e di, nëse dikush është duke na ndjekur, nëse dikush ka një vend pune për Gëzimin, do të ishim shumë mirënjohës nëse do mund ta ndihmonte. Por gjithsesi, edhe kryqëzimi ka reaguar nga ftesa që ne i bëm për të ndihmuar familjen e Gëzimit. Ata kanë qenë me ne. Dua që të ndjekim një sinkron dhe falenderoj shumë kryqin e kuq shqiptar dhe zonjën Luljet Ahidi, e cila ju përgjigj më një herë dhe nga tani në vijim do të kenë në konsiderat familjen e Gëzimit. Do ta ndihmojnë her pas here me ndihmë. Atëherë nisur nga kontakti që kishim me institucionin tuaj, me njerëz apo na kontaktuat dhe na pasqyruat gjendjen në cilën ndodhej familja këtu në Rogozhin, me njerëz kryqëzimi shqiptar u përpoq të vinë në ndihmë kësaj familje, duke i siguruar një paket standarde ushqimore që ne shpërndajmë për familjet në nevojë, që konsiston në ushqime të bazë që janë gati për një muaj familja mund ta përballojë fare mirë me to. Në miell janë batanie edhe kit higjienik. Gjithashtu, duke qenë parë dhe kushtet në të cilat jetojnë edhe gjendjen shëndetësore të prindërve të kësaj familje, kjo familje do jetë në konsiderat dhe do merret në gjithmonë, domethënë sa herë që ne të kemi mundësi për t'i ndihmuar këtë familje, ne do jemi pranë tyre për t'ua lehtësuar sa do pak jetesën. Dhe në fakt, kryqi kuq nuk është hera e parë që na ndihmon me raste të tilla, kur ne i kemi evidentuar në emision. I përgjigjet gjithë një kërkesave tona për të ndihmuar familjet në nevojë. Dhe jo vetëm kryqi kuq, në fakt, në rastin e Gëzimit është solidarizuar edhe një djalë fantastik që unë dua shumë ta falenderoj. E kemi tani në lidhje drejt për drejt nga Anglia, Aureli është në telefon. Për arsye personale të tia, Aureli nuk do që të shfaqet me fytyrë, do ta kemi vetëm në telefon, por që doja me patjetër që ta kishim sot, insistova që ta kishim vetëm për të falendëruar sepse për ndihmën që i dha familjes së Gëzimit në kohë rekord ne kemi arritur që me ndihmën e Aurelit t'i sigurojmë një sop druri familjes sepse nuk kishin me çfarë të ngroheshin dhe nëse do të vinin gjëra elektrike patjetër që do të kushtonte dhe do të kishte më shumë energji elektrike për të paguar. Kjo është në foto është soba që Aureli ka siguruar, është gjetur në një familje në Shkodër në fakt. Falenderojmë dhe familjen nga Shkodra, e cila patjetër nuk do që emri i saj të bëhet mbi emri i tyre të bëhet publik, por që e rëndësishme është gjesti, familja soba tani ndodhet tek familja e Gëzimit dhe njëkohësisht unë dua që lajmin e mirë në fakt ta japi Aureli vet, pse edhe disa ndihma të tjera do të sjellë Aureli për familjen e Gëzimit. Aureli, mirëmëngjes. Mirëmëngjes i sini juve. Mirë se erdhe në program. Shumë faleminderit të pare punës dua t'ju përgëzoj për emisionin. Aurel, falenderoj unë ty në fakt, se di sa të vështirë kishe që ti të dilje, sepse nuk është hera e parë që ti ndihmon familjet shqiptare, janë të shumta familjet shqiptare që ti i ke ndihmuar, dhe të falenderojmë shumë. Tani lajmin e mirë për Gëzimin do t'a japësh ti, apo jo? Okej, si që më lajmërove ti në telefon me fjalë që më shkruaj të mesazh për familje në Rogozhina, kje shumë nevoj, unë mundova me fjalë që të gjaja një kalorifer me korent, por ti më the që ata s'kanë mundësi të mirë ekonomike për të paguar dritat, ose
janë të pap, unë mundova që sa do pak të gjaja një sop druri, bera një apel në grupin për njerëzit në nevojë dhe gjeta një sop druri për këtë familje. Dhe plus kam nisur disa pjata luk pirojnën disa veshëmbathje në Anglia për këtë familje dhe shpresoj sot niset fugoni me fjalë që bëjnë transportin Angli-Shqipëri, edhe shpresoj që për 3-4 dita ato mbri në Shqipëri. Shumë mirë, mrekulli. Ndërkohë që ne i pam edhe në foto, pikërisht furgonit tek sa ngarkohet, dhe nuk e di, duhet të themi shumë faleminderit. Duhet i themi shumë faleminderit dhe në emër gjitha familje shqiptare. Po, me që të kam këtu Aurel, do të pyes pak edhe për historinë e jetës tënde, se si përfundove ti që të gjendesh në ndim kaq shumë familjeve në nevojë. Është tepër e thjeshtë. Un jam me një anglez partner këtu. Ai kur ka marrë fillim normal që ka qenë shumë jetë e vështirë dhe akoma është jetë e vështirë sepse ti je në një shtet tuaj, neve s'na bën shteti jon dot me punë, jot na bën një shteti huaj. Por neve dërgojmë kontinuer në Afrikë me rroba edhe me rroba edhe karroca për invalid edhe sende të tjera shtëpiake. Edhe më lindi ideja, thash, po, ne kemi në Shqipëri njerëz që jetojnë në kushte ekstreme më keq se në Afrikë. Edhe thash, pse mos të ndihmoj edhe në Shqipëri, a kupton? Dhe kjo ka qenë. Aurel, ti ke pasur ndonjë mesazh ose kontakt me Gzimin? Me djalin ndoshta të ka falendëruar ose? Vetëm se ju më keni marrë telefonin me fjalë edhe. E qartë, e qartë. Ka qenë kontakti përmes meje, do më thashë thua një orë me rastin. Nuk e di nëse kemi Aurelin ende. Jo, ndoshta e humbë. Megjithatë e falenderojmë Aurelin për gjithçka që ka bërë dhe këtu është rasti edhe një herë për të rikthyer të njëjtën thirrje që ka të bëjë me dinjitetin e kësaj familje dhe që ka të bëjë me dinjitetin e Gzimit, me vllajën e tij etj. Të cilët nuk kanë shku të bëjnë shtëpinë e barit. Dhe ndoshta kjo është arsye e vërtet pse ata konsiderojnë humbës në Shqipëri. Sepse ata kanë dashur që në vendin e tyre të jetojnë në mënyrë dinjitetshme dhe po jetojnë në mënyrë dinjitetshme. Edhe pse në varfëri ekstreme. Po varfëria nuk është ves, varfëria nuk është faj, varfëria nuk është mëkat. Dhe nuk e pse të kesh tur për atë. Unë e vura re gjatë intervistës që ti bëre që ai nuk i ngrinte syt sepse atij i vinte zor. Dhe kjo ishte tronditse, domthonë. Por ka disa njerëz që marrin përgjegjësinë për këtë gjë, domthonë. Ta njerëz janë ata që qeverisin në Rogozhin ose ata që qeverisin në Shqipërinë. Dhe për ata mund të jetë një telefon, mund të jetë një email, mund të jetë një gjë fare e thjeshtë që asaj familje t'i kthejnë dinjitetin. Ma dje, ata mund bëjnë një gjë tjetër, që mbasi ta kryjnë këtë punë, bëjnë propagandë me këtë gjë. Sepse e bëjnë gjithmonë. Dhe në këtë rast, ne do ja pëlqejmë propagandën, do ta transmetojmë në ABC në mëngjesit, për të zgjidhin hallin atyre. Sepse nuk zgjidhet me fjalime kjo gjë. Do të thonë ka ca njerëz të cilët i ndihmojnë dhe ju ja dinë për faleminderit. Mund të jemi ne vetë që të futemi ndihmë. Unë e pash, do të thonë si bo u trondit dhe edhe unë me zorë përmbajta. Por nuk është kjo. Ata duhet i kthejnë dinjitetin në familjes. Atyre dy djemve të rinj, të cilët kanë ëndra, duhet të shkojnë në shkollë. Më. Pse një ministër, apo një qeveritar, apo një kryetar bashkie, mos t'ja krijojë këtë mundësinë. E ka vetëm një telefon larg, një email larg. Kaq duhet bëj. Dhe duhet të aktivizojë një fond që ata të shkojnë në shkollë. Një fond që ata të riparojnë shpinë. Një fond që ata të kenë mundësi të paguajnë energjinë elektrike. Dhe këto janë gjëra të fare thjeshta, nuk dalin nga tagri, nuk dalin se ata janë njerëz të mirë dhe prandaj e bëjnë këtë punë. Ata kanë detyrë ta bëjnë këtë punë, ata janë zgjedhur për ta bërë këtë punë. Dhe shpenzimi që do harxojnë nga paratë tona, nga paratë e taksa paguesve, është qesharak. Ka gjë duhet bëjnë.
Dhe pastaj le dalin, bëjnë fotografi, bëjnë propagandën, ti bëjnë gjitha dhe doja transmetojmë. Doja transmetojmë, megjithëse nuk i shohim dot me sy. Doja transmetojmë vetëm e vetëm zgjidhin hallin e Gzimit, hallin e familjes, hallin e gjithë atyre që janë. Është kryeministri ka dalë dhe ka thënë që nuk ka të varfër në Shqipëri. Ne kemi më pak të varfër se në gjithë Ballkanin. Djalli e mori plasi i syt shife. Shife që këta nuk janë të varfër. Këta janë në ekstremin e varfërisë. Dhe këta nuk mund ta zgjidhi Aureli nga Anglia. Nuk mund ta zgjidhi gjithmonë kryq i kuq. Shife njëri, shife nëse ke në vend diçka që të pulson, që quhet zemër. Shife ti, bashkëpunëtorët e tu, ata që ti zgjedh, shife pra këta janë të varfrit e Shqipërisë. Më dhe kjo është të mërshme, të komandohesh nga këta lloj njerëzish. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.